أشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فالندريمي تكون الله تشكور نوك كشغنير روبين اتي چه لوتت دھ كور نوك ترشتوهت اي چه كركون اتي. I vetëm është më i madhi i përgjigjet lutjes së nevojarit kur ai është nevoj. I lartësuar është Allahu, Zoti që dëgjon lutjet e robit vet dhe përgjigjet me mirësi. I lartësuar është Allahu, Zoti që i cili nuk i shpëton pa dëgjuar lutja dhe ankesa e kujdo që i është bërë pa drejtësi tek e drejta e tij. Ya Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat وليس لي في الحشر عمل ينجيني وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. O Zot, këto janë mëkatet e mia sa shumë që në kanë shtuar. E nuk po shoh në mahshër në ditën e gjykimit asgjë për të më shpëtuar, por unë dalë për parateje me besimin e pastër për ty e me dashurin për profetin, e besoj se kjo ka për të mjaftuar. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i faljes, është vetëm Zoti i mëshirës, është Zoti i krijimit, është Zoti i madhështisë dhe i plot fuqisë. Allahu xhelle xhelalu nuk ka të njëjtë dhe të barabartë me të. Vetëm ai e meriton adhurimin, askush tjetër përveç ti. Prandaj me shpirt dhe me zemër e themi la ilahe illa Allah, aq herë sa trokiten dyert e qellit me lutje dhe dua. La ilahe illa Allah, aq herë sa i përgjigjet Zoti atyre cilët luten dhe i trokasin dyert e qellit me lutje dhe me dua. La ilahe illa Allah, më mjafton kjo fjalë qofsha edhe i vetëm. La ilahe illallah është nderë për gjithë se cilin që me këtë fjalë me e kalu jetën. La ilahe illallah, kjo është fjala e cila falë mëkatin edhe të metën. La ilahe illallah, dil me këtë fjalë për para Allahu Gjeleshanuhu edhe kur mos e humë shpresën. Wa eshhedu enne sejidana wa habibena Muhammeden Rasulullah, si kur se dëshmojmë se i dashur i ynë, zotëria i ynë, profeti i ynë, ishte robi dhe i dërguar i Allahu Gjeleshanuhu Muhammedi alaihi salatu e selam. O Zoti i ynë, dërgoj ati e salavatet edhe selamet, ati familjes ti, shokve ti dhe dhe gjithë, ato besimtare dhe besimtare që ndjekin rrugën e tyre me përpikmëri deri në ditën e fundit. Falje dhe mëshiroj, amin. Wa kale rabbukum ud'uni estajib lekum. Wa kale rabbukum ud'uni estajib lekum. E Zoti juaj tha haptazi dhe qartazi në Kuranin famlar dhe e shpalli, lutmuni mua e unë do t'ju përgjigjem lutjeve tuaja. Pa dyshim i madhi Zot kur hapi derën e lutjes edhe derën e duas, nuk e hapi këtë derë që ajo të mbesje mbyllur dhe pa përgjigje, pa e hapi derën që ti lutet atyre cilët kanë nevoja dhe lutje për të madhin Zot. Prandaj profeti
paqja e Zotit qoftë me të, thot, men futihat lehu babu dua, futihat lehu e babu l'ijabe. Ati që ja ka mundësua Allahu Xheleshanu që me u lutë, ate që i madhi Zotë e tërhoqi dhe inspiroj dhe e qoj deri të klutja, që a i ti lutet ati që duhet i lutemi të madhit Allahu Xheleshanu dhe askuj tjetër përveçti, pa dyshim e ka inspiru dhe e ka sjell deri me këta fat, pra dhe deri me këtë grad, që ti lutet Zotit në mënyrë se Zoti pra pëlqen që ti përgjigjet ati në mënyrë që ti përgjigjet ati. Ndërsa në një thënje tjetër, profeti i Zotit thot, inna Allaha hayyun karimun yuhyistahi idha rafa'a al-'abdu yadayhi an yaruddahuma kha'ibatayn. Allahu është i turpshëm dhe është bujar i madh. Allahu xhelleshanuhu është i turpshëm dhe është bujar i madh. Kemi të bëjmë me një Zot i cili na mbikëqyr neve në çdo moment dhe është në kontakt me robin e tij, pra me shikim, me dëgjim dhe me mbikëqyrje, e neve kemi mundësinë dhe kemi derën hapur 24 orë non-stop. Ky është Zoti i cili krijoi qiellin dhe tokën më i plot fuqishmi, nuk është dikush atje tutje, po është më i plot fuqishmi dhe i ke mundësitë që të gjitha që ti lutesh Allahu Xheleshanu dhe mbi të gjitha përveç plot fuqisti dhe madhështisë ti, ai është i turpshëm dhe është shumë fisnik dhe bujar. Në momentin që ti ngren durët me ju lut Allahu Xheleshanu, ai ka turp që ty të t'i kthej durët bosh. Ky është Allahu Xhelle Xhelaluhu. I madhi Zot thot në Kuranin famlar, tu e ma khalaqtul gjinne wal insa illa li abudun. Unë nuk i krijova njerëzit edhe gjinët për qëllim më të madh përveç se ta njohin të madhin Zotë dhe ta adhurojnë atë. E neve sot flasim për lutjen, pra për duane. Duaja është esenca e adhurimit, esenca e qëllimit për cilin na krijoi Allahu Xheleshanu. Prandaj thot profeti paqja e Zotit qoftë me të, thot duaja është thelbi edhe është esenca e adhurimit. Prandaj thot gjithashtu, la shej e ekramu ala Allahi min e dua, nuk ka gjë më të dashur edhe më të pëlqyer tek i madhi Zot se sa lutja që bën dikush prej jush. Të nderuar besimtar edhe besimtare, i madhi Zot në Kuranin famlart neve na e sqaroi dhe na tha se ka një grup njerëzish të cilët jo vetëm që nuk e njohin Allahun Xheleshanu, po kur nuk i drejtohen atij as me lutje, por e refuzojnë dhe janë mendjemdhej ndaj këtij pozicioni, pra që është ky raport krijuesi me krijesën, dhe thot innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ata të cilët tregohen mendjemdhej ndaj lutjes Zotit dhe adhurimit Zotit, atyre do të ketë pra për ta ka përfundim shumë të keq, do të jetë pra dënimi i Allahut Zotin arujt. Në kohën e profetit Sulejman, profeti i madh Sulejman del bashkë me njerëzit që t'i luten Zotit për një moment thatësie. Ne dim rëndësinë e shiut, jo vetëm atëherë, jo vetëm kohën sot që jemi neve, jo vetëm kohën sot që është koha e teknologjisë dhe koha e përparimit dhe e zhvillimit. Po atëherë ka qenë edhe më domosdoshme akoma çështja e shiut, edhe çështja e ujit. Në momentin që kishte thatësirë disa mujore ose disa vjeçare, atëherë kishte shumë mundësi që t'u shkatronte gjithë vendi, baktia, gjëja e gjallë dhe të gjithë pra të mbjellat edhe të korrat, e si pasojë gjithë jeta e njerëzve. Në momentin që ndodhi një thatësirë për një periudhë të gjatë, profeti Sulejmani thot njerëzve që hajde dalim dhe t'i lutemi Zotit që zbresi shiun. E ka edhe sot e kësaj dite pra ky ritual dhe ky adhurim praktikohet në vendet islame. Ai i cili ka rastis madje edhe në Qabën e nderuar ka vënë rese në momentin që është fal namazi i shiut, me argumente dhe me fakt prej Allahu Xheleshanu, ka pas shumë raste mbas një thatësire gjatë akoma njerëzit pa u ngrit nga faltoria dhe me hik ka fillu shiu me ra. Atëherë i thot Sulejmani alayhi salam, i thot njerëzve, e janë i dalim edhe t'i lutemi Zotit me përuljet me përgjerim të madh që Zoti neve t'na japi shiu, t'na japi jetën. Në momentin që dalin njerëzit, Sulejmani alayhi salam shikon milingonat e tokës që luteshin siç luten, siç do të luteshin edhe njerëzit, sepse dhe ato e ndjejnë mungesën e lagështires edhe ato ka nevoj, pra çdo gjë e gjallë ka nevoj për ujë. Atëherë i thot njerëzve, ktheuni, sepse ka kush po lutet për juve dhe Zoti Xheleshanu do t'ja pranoj atyre lutjen e me të vërtet, e me të vërtet, edhe çdo gjë e gjallë që lutet pra Zoti i përgjigjet lutjes tyre. O ti që ke hallë
edhe ti që ke nevojë, ti që ke probleme edhe që ke taksiratë edhe vështirësitë kësaj jete. Ty që të kanë mbulu vështirësitë edhe të kanë mbyllë dhe gjithë rrugës edhe të janë ngushtuar, ti që je i trishtuar edhe i mërzitur edhe je shumë i ngarkuar, a nuk ke dy durë që ti ngresh për të madhin Zot? A nuk ke lot në sy që ta derdhësh për hallin edhe për problemin ta lëshosh edhe ti tregosh Allahu Xhelleshanu se me të vërtet ke nevoj për të madhin Zot, që a i të të ndihmoj edhe të thush me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër, ja Allah, o Allah, o Zoti im, o i madhi Zot, njerëzit nisen edhe shkojnë në përvendet e mira dhe shkojnë në përvendet ose në prato njerëzit që i qujnë njerëzit e mirë, ndërkohë që lutja është në dorën e të madhit Zot, e ç'duhet ndërmjetësimi që me ju lut njerëzve, që ata ti luten Zotit për ty ose me shku te veni mirë, diçka që nuk lejohet pra me fe islame. E njerëzit nga padituria, edhe njerëzit nga ajo mosdija shkojnë edhe mendojnë se do gjejnë ndërmarrje, ose do gjejnë aty mbarësi, ose do gjejnë aty mirësi. Ndërkohë që neve Zoti na e tha qartë azi, nuk ka vende të mira për t'u lutur për to, edhe nuk ka njerëz të mirë të cilëve duhet me u lut. Nuk ka pra asnjë gjë të mirë, gur, drut, gjitha janë krijesat Allahu Xheleshanu, e lutja duhet i drejtohet vetëm atij që mundet i përgjigjet lutjes, i gjalli që nuk vdes kur, wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut, dhe mbështet ju atij që është i gjallë dhe nuk vdes kur, Allahu Xheleshanu. Mbas këtij ajeti dhe mbas këtij verseti kuranor, atëherë është tur për njerëzit që ti mbështet, që ti mbështeten edhe që ti drejtohen atyre që janë të vdekur ose që nëse janë gjallë nuk zgjidhin dot hallet edhe problemet e veta, edhe të lejnë Allahun Xheleshanuhu, i cili është ai i zgjidh të gjitha. Pra, në kohën e Musait alayhi salam, profetit madh, ka qenë një grua e cila kishte kohë dëgjatë e martuar dhe nuk kishte fëmijë. I thot Musait, profetit Zotit, i thot o i dërguari Allahut, o Musa, lutë Zotin për mua që të më fali fëmijë, se kam kaq vite që unë nuk kam fëmijë. E kur shkon Musa alayhi salam dhe zhytet në bashkëbizedimin me Allahun Xheleshanuhu, e atia pushton e gjithë qenja e tij, pra pushtohet nga madhështia e bashkëbizedimit me Allahun Xheleshanuhu. E gjatë bashkëbizedimit me Zotin Xhelle Xhelalu, knajsia edhe mirësia të cilën nuk përshkruhet, pra e cila nuk përshkruhet me fjalë. Atëherë i thot, o Zoti im, një besimtare, një motër muslimane, lutet edhe thot që ti falësh fëmi. I thot Allahu Xhelle Xhelalu, o Musa, unë kam shkrujt për te që ajo nuk lind fëmi. Kam shkrujt për te që ajo nuk lind fëmi. Atëherë Musaj a.s. kur kthehet, i thot kësaj besimtare duke mos dash me athy zemrën, se mba se i bëhet sprova po diçka tjetër, varet si e përjeton, i thot lutju Allahu Xheleshanuhu, shtoj lutjet edhe duat. Ndodhe dhe për s'dyti, ndodhe dhe për s'treti, e mba si kalojnë disa kohë dhe disa vjet, çuditet profeti Musa a.s. kur e shef këtë grua që mban të një foshnjë në dorë, edhe i thot e kujt është kjo foshnjë, o motër muslimane? I thot është bebja ose është fëmija im, ma fali Allahu Xheleshanuhu. Çuditet Musa a.s. ai si kishte tregu për atë që i kishte thënë Allahu Xheleshanuhu, dhe me një herë i thot, i drejtohet Allahut me lutje dhe i thot, o Zoti im, si ka mundësi, i thot, nuk e kuptoj, thot, ti më the mua që unë kam shkrujt për te që nuk lind, si ka mundësi e pash që kishte fëmi, qëfar ndodhi, qëfar ndryshoj, o Allah, do du me kuptu pra dhe se si funksionoj dhe si ndodhi e këgjë. Atëherë i thot Allahu Xheleshanuhu, o Musa, sa herë që unë të thoj aty, unë kam shkrujt për te që ajo është akim, pra nuk lind, aqëherë ngrihej në qelë lutja e saj, ja Rahim, o i mëshirshëm Allah, deri sa erdi një moment që unë e shtoja sprovën ndaj saj dhe ajo nuk shtonte, vetëm se lutje dhe dua ndaj meje. Erdi një moment e unë, thot, pata turp me akthy durët bosh robit im, e i fala Allahu Xheleshanu, ai i cili i vendosi rregullat, është ai i cili i ribën rregullat përsëri, ai i cili i vendosi ligjet e natyrës, është ai i cili i ribën përsëri ligjet e natyrës. E Allahu Xheleshanu thot, unë, thot, i dhash fëmia saj, thot, se erdhi momenti, thot,
që unë kisha turp t'ja kthej durët kësaj besimtarjet mirë bosh. Shtojeni lutjen dhe duan se me të vërtet Allahu Gjeleshanu ka mirësi pa fund për ata cilët lutën edhe i përgjërohen edhe i përullen ati me mirësi, me sinceritet edhe me gjithë shpirt. E lusë Allahu Gjeleshanu të na fali. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqina wa la udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd wa rahmati wasi'at kull shay imadhi zot thot e me të vërtet mëshira ime përfshiu gjithçka çfarë do qoftë padrejtësia, çfarë do qoftë vështirësia, çfarë do qoftë halli dhe problemi që ke, mos haro se ajo kur nuk mund dali jashtë mëshirës Allahu Xheleshanu, se mëshira e Zotit është ajo e cila ka përfshi gjithçka. Zoti që në ditën që krijoi tokën edhe qejet e shkroi qartë tek libri që ka pran ti dhe e tha inna rahmeti sabaqat ghadabi, me të vërtet mëshira ime ja kaloi zemrimin dhe idhrimin tim. Ky është Allahu Xhella Xhelaluhu, siç thot në Kur'anin famlar: "Emme yujibul muttara idha daa." E kush është ai i cili i përgjigjet lutjes së atij që është në nevojë? Në momentin që ai lutet, a e keni provuar ndonjëherë, besimtar mos besimtar, kushdo që ka qenë, pra qoftë i sakt në besimin e tij ose jo i sakt, në momentin që ju ka lutur dhe ju ka drejtuar në një moment vështirësie, Allahu Xhelleshanu dhe i ka thënë: "O Zot, na ndihmo." O Zot, ti e një edhe një i vetëm dhe ka ngrit durët edhe syt nga qielli. E keni pas se si ka ardhur ndihma dhe se si ka ardhur me të vërtetë përgjigja prej Allahut Xhelle Xhelaluhu. Ja ka garantuar Zoti përgjigjen atyre cilët janë në nevojë shumë të madhe, pra se do t'i përgjigjet argument prej Allahut Xhelle Xhelaluhu. O yekshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard. Është ai i cili ju largon juve vështirësinë dhe ju bën juve që ta trashëgoni tokën edhe të jetoni jetë lumtur në këtë jetë. E ilahu me Allah, a ka Zot tjetër përveç Allahu Xheleshanu t'ja bëj këtë juve, përveç ati që është një edhe një vetëm e që dëgjon kalile matë edhe kerun, për juve shumë pak mendoni edhe përkujtoni. Ku janë njerëzit nevoj, ku janë ata cilët janë smur, ku janë ata që kanë yrë mborgje, ku janë dobdit, ku janë ata cilët kanë trokit, gjdo derë përveç derës më të madhe dhe më të sigur derës Allahu Xheleshanu. Shpeshtojini trokitje në dyert e qiellit, se me të vërtetë ai i cili e shpeshton trokitjen ka shumë mundësi që t'i hapet dera e t'i kthehet përgjigje. Ebu Musa el-Eshariu tek Imam Buhariu dhe Muslimi tregon se profeti i Zotit, paqja e Zotit qof me te, ka thënë: "O njerëz, ju po i luteni një Zoti i cili dëgjon edhe shikon edhe është me juve dhe i përgjigjet lutjeve. Zoti juaj nuk është as shurd edhe as me mec, edhe nuk është pra i verbër, por ai dëgjon edhe shikon edhe i përgjigjet lutjeve. Prandaj kur mos u bëni pesimist." Ka shumë njerëz që duan edhe lutjen e kanë harruar dhe e kanë lënë mazdore. Ka shumë njerëz që ka kohë që ëmbëlsin edhe bukurinë e këtij adhurimi kaq të madh, nuk ja kanë nis shpirti edhe zemra e kanë harruar. Ndërkohë që profeti paqja e Zotit qof me të thot: "E dua u selamul mu'min." Me të vërtet lutja është paqja e besimtarit, aty gjen paqe. "Wa imadu din." Dhe ajo është tylla e fes. "Wa nuru samawati wal ardh." Është drita e qejve dhe e tokës. Është dritë për ty në qjellë dhe në tokë, kudo që do të shkeli këmba. E neve e lejmë lutjen vetëm atëherë kur kemi hallë dhe kur kemi problem. I madhi Zot knaqet. "Lates elen në bëni Adem e haqëtan, wasalil ledhje bu abuhu la tughlaku, Allahu ja gdabu interaktu su alahu, wa idha se el të bëni Adem e ja gdabu." Kur thot, mos i kërko të birit Ademit do një nevoj, por se kërkoj ati dyret e cilit nuk mbyllen kur. Nëse do të lutesh Allahun, Allahu kënaqet me ty sa më shumë ti lutesh. E nëse do t'i lutesh njeriut, pra të birit Ademit, ai do të mërzitet me ty. Imagjinoni se çfarë raporti ke një Zot i cili një herë
2 herë, 3 herë, 5 herë, 1000 herë, 1 milion herë, sa më shumë ti lutesh, aq më shumë kënaqet me ty dhe aq më shumë të ngren pozitë dhe aq më shumë të afron. Pra, ky është Allahu xhelleshanuhu. Dikush mund thot, jam i dobët, kam mëkate dhe gjunahe, por se unë thot nuk jam mirë me shpirtin tim, si mundet unë me këtë fytyrë dhe me këtë shpirt dhe me të zemër ti lutem Allahu xhelleshanuhu? E ku kam unë fytyrë që ti lutem të madhit Zot, i cili më ka mbuluar me të mira, e unë ja shpërblej atij me mëkate, ose unë ja kthej me të këqija? Vllai im, kjo është prej shejtanit, kjo është prej djallit mallkum, që ty do me të mbyll një derë që është shumë e madhe, edhe është një diçka pra të cilë, një mirësi të cilën ta ka fali madhi Zot. Vetë Zoti xhelleshanu që në momentin që e krijoi njeriu e diti natyrën e tij që është gabimtar. E prandaj na e la neve derën e teubes edhe derën e lutjes hapur, që neve ti lutemi her pas here Allahu xhelleshanu dhe të kemi të kontakt vazhdueshëm. Mos e lë lidhjen të atë në dorën e dikujt tjetër. Mos e lë lidhjen tënde me Allahun xhelleshanu në dorën e shejtanit ose djallit mallkuar, se me të vërtetë kjo është humbje e sigurt. Yekfi min ad-du'a ma al-birri ma yekfi at-ta'ama ma al-min ma yekfi at-ta'ama ma al-milh. Thot Abu Dharri, Zoti qoftë i kënaqur me të, mjafton thot që duaja të shoqërohet me një vepër të mirë, qoftë edhe e vogël. Ashtu siç edhe kripa duhet pra pa krip që t'i japi lezet ushqimit edhe t'i japi bukurinë ushqimit. Në momentin që e bën lutjen edhe duan, është mirë që të bësh edhe një sadekat vogël, është mirë që të bësh edhe një vepër të mirë, ndihmosh dikë, po është mirë që të shpërndash edhe një mirësi te dikush, është mirë që të lexosh pak Kur'an ose të falësh pak namaz ose të bësh diçka pra prej veprave të mira, sepse me të vërtetë këto e shtyn edhe e suportojnë edhe më tepër duan ose lutjen tek Allahu xhelleshanuhu. Neve kur nuk duhet bëhemi mos mirënjohës. Në momentin që i lutemi të madhit Zot dhe Zoti neve na përgjigjet për lutjet tona, atëherë neve t'i kthejmë shpinën sa të mbarojmë hallin edhe vështirësinë edhe punën që kemi. Se i madhi Zotë thot qartë azin Kur'anin famlart, fe idha rekibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu dina, fe lemma najahu mila al barri idha hum yushrikun. Në momentin që janë vështirësi, janë mes detit edhe dalgët fillojnë të ngrihen edhe bëhen të mëdhaja, e lëkundet anija edhe mjeti i tyre që lundrojnë, ato i luten Zotit, o Zot, na shpëtot lutemi, na nxirr në breg edhe këtë rall, o Allah, në dorën tate jemi. E kur dalin në breg, pastaj shkojnë edhe i falen dikujt tjetër përveç Zotit që i shpëtoi, edhe adhurojnë dikujt tjetër përveç Zotit që i shpëtoi, edhe falenderojnë edhe janë mirënjohës dikujt tjetër përveç Zotit që i shpëtoi, ndërkohë që vetëm ai e meriton adhurimin edhe falënderimin. Kanë qenë disa njerëz duke udhëtu me një anije, e fillon deti që të nxijet pra qielli dhe fillon deti që të bëhet i zymë, e fillojnë dalgët e mëdhaja deri sa anija fillon që të lëkundet edhe është gati që të thyhet në mes edhe të përmbyset. Atëherë gjithë njerëzit lëvizin, lëvizin edhe i kap paniku edhe i kap frika. Vetëm një nuk lëvizte, Ibrahim ibn Adhem. A i nuk lëvizte edhe i lutej Zotit deri sa i thonë, o Ibrahim ibn Adhem, je njëri i devoqëm edhe je njëri i mirë, lutju Allahu xhelleshanu që neve të na shpëtojë nga ky moment kaq i vështirë dhe të na nxjerrin breg, se deti është shumë i frikshëm me të vërtet. Thot, o Zoti ynë, o Zoti ynë, të lutemi ty me lutjen e nevojtarit, na e tregove fuqin tate, kjo është fuqia jote o Zot. Të lutemi ty na trego mëshirën tënde. E nuk kaluan shumë pak momente vetëm sa u qetësu deti përsëri. Ku janë ata cilët i luten Allahu xhelleshanu e Zotit i japi? Në surën Anbiya Zoti neve na tregoi modele të lutjeve të cilat i kanë përdorur profetët e tij. Prej tyre ka qenë profeti Zekeria, profeti Ejub, profeti Yunus. Profetët, emrat të mëdhenj që kanë ngelë në historinë e njerëzimit, njerëz dashur të Allahu xhelleshanu, shembuj të mëdhej të cilët na kanë dhënë neve modele lutjesh me cilat ne mund të lutemi. E padyshim Zoti ka fshehur mirësi të madhe në këto lutje të cilat ne i falin neve si dhurat. Prandaj thot, siç e tregon Kurani në famlar, wa Zekeria idh nada rabbe, rabbi la të dherni ferden wa ente khairul warithin. E kur Zekeria ju lut dhe e thiri Zotin e ti, o Zoti im, mos më lej mua fillikat të vetëm,
por ti e më dhuruesi më i mirë i trashëgimtarve. Të lutem, o Zot, jam në moshë të vjetër e të thyer, po kam nevojë për një trashëgimtar, pra, një fëmijë që të më trashëgojë mua në familjen time. Festejbna lahu. E neve, thot Allahu Xheleshanu, ju përgjigjim atij dhe e bëm argument. Wa ayyuba idna da rabba. Dhe kur Ejubi alayhi salam e thirri Zotin e tij mbas një sprove të gjatë dhe të madhe dhe i tha: Rabbi inni masani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin. O Zoti im, mua më ka përfshir me të vërtet vështirësia, sprova dhe e keqja, ndërsa ti je më i madh i mëshirues, ti je më i mirë i mëshirues, ti je më i mëshirshëm i të gjithë mëshirshve. Festejbna lahu. E ne ju përgjigjëm ati, thot Allahu Gjellëshanuhu. Dhe u edhe nuni i dhebe mu gadiben. Edhe kur Yunusi a.s. hiku i mërzitur nga populli i ti, e ate e përfshiu peshku se balena në bark. E aji nga barku i balenës lutet edhe thot: La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu mina dhalimin. Nuk ka zot tjetër që me drejta meritoj adhurimin përveç teja o Allah. Me të vërtet unë i kam bo pa drejtësive të vetës time, se njeriu nga mëkatet dhe nga të këqijat bin vështirësi, edhe i humbë bereqetja dhe begatia e kësaj jete, i hikë mirësia dhe i fshihet. E unë, o Zot, i kam bo pa drejtësive të vetës time. Festejbna lahu. E ne ju përgjigjëm ati, thot Allahu Xheleshanuhu. Si shtregohet në për transmitime dhe në për hadithe dhe në për thënjet e dietarëve, i cili lutet me duan e Yunusit a.s. 40 herë, nëse ka vështirësi dhe nëse ka një problem, Allahu Xheleshanuhu do t'ja largojë atë vështirësi dhe atë problem. Ai i cili lutet shpesh edhe nuk e ndan duan e Zekerias a.s. dhe ka vite që nuk ka fëmijë, Allahu Xheleshanuhu do t'i japi fëmijë. E sa e sa raste kemi parë edhe nga vëllezërit edhe motrat muslimane që mbas një kohe të gjatë, mbasi i kanë thonë edhe mjekët që nuk do kesh fëmijë, i ka dhënë Allahu Xheleshanuhu fëmijë duke shtuar lutjen, mase duke shkuar edhe në haxh edhe në umre, e duke u lutë Zotit Xheleshanuhu në ato vendet begata, edhe duke bërë pra lutjen atë që e kënaqë Allahun Xheleshanuhu. Ai i cili bën lutjen e Ejubit alayhi salam 7 herë, sikur thot Imam Ibnul Qayyim el-Jauziye, Zoti e mëshiroft, thot sikur thot ket një hall ose një problem, Allahu Xheleshanuhu do t'ja largojë atë provë edhe atë hall edhe atë problem nëse e bën me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. E lus të madhin Zot me lutjet më të mira dhe më të bukura, me lutjet e profetëve të Allahut Xheleshanuhu, me lutjet që dalin nga shpirti dhe nga zemra, që neve të na falë dhe të na mëshirojë. E lus Allahun Xheleshanuhu që këto hallet dhe prekupimet e kësaj jete, dhe më së tepër mi hallet dhe prekupimet e jetës tjetër, neve të na i lehtësojë dhe të na i largojë. E lus Allahun Xheleshanuhu që neve të na nderojë në këtë jetë dhe në jetën tjetër. E lus të madhin Zot që neve të na bëjë njerëz suksesshëm këtë jetë dhe në jetën tjetër. E lus të madhin Zot që neve mos dalim prej kësaj xhamie vetëm se me xhumat pranuar dhe me mëkat falur. E lus Allahun Xhelaluhu të na falin, ti fali prindit tan, ti fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.